Mirëmëngjes. Mirëmëngjes me muzikë, me shumë muzikë. Mirëmëngjes, mirëmëngjes gjithëve. Florenca, po. Sot do të ri larg shumë larg. Po, e shoh që po del atje me ata në tavolinës. Sot që kam un takim, gjithet bash presh. Po, ça të bëjmë tani? Presh, pra presh. Janë shumë të mirë, pse mos un i kam sjellur jo më kot dy herë këtë javë. I kam sjell, dy herë i kam sjell. Dy herë zot. I kam sjell sepse janë shumë të mirë dhe shumë të shëndetshëm për t'i konsumuar në këto stin ku virozat po na vinë vërdall dhe po na marrin mendjen. Edhe ka ikur paksa, por po, më ka ikur paksa. Ka pak po bën një muaj. Një muaj. Kështu që tani jam më mirë. Mirë, preshin sot e ke sjellë në një mënyrë tjetër, po. E ke sjell me salsiçë artizanale. Po. Pse? Pse? E kam sjell sepse gjithmonë jemi mësuar që preshti hajmë në formë sallate me limon të kaurdisur pak, i kemi mësuar t'i ham me mishviçi, me mishderi, të gatuar në byrek, do më thënë janë aq të mirë dhe kanë një gamë të gjërë të përdorimit të tyre. Sot, si me salqiqe, si kur si kisha dëgjuar, hasa diku në një bised dhe i amora recetën, ja, por, po gjithmonë e ndryshoi un çik, nuk e lë, nuk e lë. E pe foton time sot? Jo, s'ka lidhje fare. Po çfarë është ajo mi? Vetëm salçiçe pashun aty. Po ishte mi preshi poshtë. Po ku ishte preshi? Nuk u dukte gjikundi, ato patlliçana mund t'ishi, po preshi jo. Florenca. Jo, jo. Jo, jo. Florenca. Jo, jo, ku është preshi? Më tregon çik ku është preshi? Shiko dalli. Duke salçiçi atë si presh ty. Tani që ka pak. Shikoni që ka pak... Ska lidhje fare, Fabi. Ka pak patëllxhan, ka. Por, po të shosh pak... Ka patëllxhan, ka domate. Do me thënë, ska lidhje fare, një fantazi e shfrenuar këshu, largë, në hën. E po, prandaj, që i kombinuar dhe me preshin sot, a... Po, i kam bërë njësoj bluzën, edhe preshin. Po, shko kam, sa mirë shkoj mëndja? Ja, për këto të shkon mëndja ty. Po. Po, që të gjeshat... Do listojnë për bërësit, po. Për... Për tjetën e sotme. Do na nevojitëm pak për bërës, 3 presh, 3 salsiçe, 2 vez, 1 lugë gjelle salsë domate, 50 gram djath parmegjano, 300 ml uj i ngrot, grip dhe piper i zi. E, unë nuk kam lën 3 salsiçe, 5, Fabi. 5. 5. Duken kaq të freskëta. Po. Edhe, me qënë se ishte pako e amadhe, nuk ishte me 2, me 3, e unë i mora këshu të gjitha, gjysma t'i lash frigorifer, gjysma të po i gatua e që t'i hanë. Vazhdojnë, Florenca, ose më sakt, vazhdo se do merë shtime preshim. Unë do merem se nuk të japë ty aromë, fare, Fabi. Ja, i presim presh, preshim presh, në këtë formë, as të mdhaja dhe as të vogla, si ajo kënga, as e madhe, as e vogël moj. As e vogël moj, as e madhe. Edhe i hedhim në tigan. Në tigan mund të vendosni vaj, mund të, prendaj dhe në recet nuk e kam përcaktuar, mund të vendosni dhe gjallë. Pun kam vendosur t'i bëj me gjallë. Si mund t'a bësh ndryshe ti? Po, po. Ja i hedhim presht këtu, i ka urdisim dhe do t'a shikoni që shumë shpejt ato do të... Do të zbuten. Do të zbuten. Po. Do t'i kalojmë presh këtu, urdhëroj dashur. Le të bëjmë një përllogaritje se sa mund të na shkojë receta sot. Jemi në sezonin e preshve, nuk është se kushtojnë shumë. Dëgjoj, kjo recetë ton mund ta gjenden. Po, se kjo mund ta bëjmë edhe pispili me miellin ton Ola. Patjetër, patjetër gjithmonë. Me miellin Ola mund të bëjmë çdo gjë, Fabi. Çdo gjë. Nesër për shembull do bëjmë ballokumë, ha? Po, kemi. Po ju a themi. Ne ja ku e kemi miellin. Miellin Ola për ballokumë. Po. Atë ngjyrë portokalli. Nuk ngatërohet, ë? Jo. Nuk ngatërohet, e ka dhe të shnuar, edhe ngjyrën e ka shumë të bukur. Mund ta përdorim për ndonjë biskot tjetër në këtë, të ka vajtur mendja apo duhet përdorur vetëm për ballokumë? Përderisa është i përcaktuar për ballokumë, sepse mielli i ballokumeve, ta dini të dashur Anvisa, ka një specifik, duhet të jetë i situr disa herë edhe shumë i hollë edhe shumë fin. Prandaj ne që zonjët të mos lodhen fare, le të blejnë paketimin e miellit Ola për ballokumë. Se kanë gati. E kanë gati. Atëherë unë do të hedh këtu pak kripë tek presht. Edhe jam gati, Fabi nuk do të qëndroj këtu afër, po unë do t'i jap një gjë për të bërë. Po, të dy vezët, do t'i ra. Do t'i rash, dhe kështu që këtë e bën ti, pa tjetër. Urdhro dhe pirunin, edhe aty do t'i hedhësh pasi t'i rafësh, do hedhim djathin parmigiano, do t'i përzijim vezët me djathin parmigiane, dhe në momentin e fundit, kur shikoj që tava është gati, do t'ja hedh sipër, do t'ambullojmë tavën me kapak,
tiganin me kapak dhe do t'i lëm të marim pak val dhe tava do t'jetë gati. Tani, derisa presh të na bëhen, që t'i bjerë pak nivelli, pastaj do hedhim salqiqe. Do me thënë, kur pesh të presh, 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 Lorenza, presh, presh, pras. Nuk tham se sa mund të na kushtoj pjata. Po. Kjo lloj pjate, do me thënë, me të gjithë këto përbërësi që kam blerun këtu, që me këtë gati mund të konsumojnë tre veta, unë kam argjuar, kam shpenzuar 8.000 lek të vjetra, të vjetra. Si nuk umësuam njerë me këto lekët. Ska gjë, nuk ka problem, më lejo të të komplimentoj për biskotat e djeshme me tahini. Shumë të mira, unë sot e kam në program do t'i bëj vetë, me gjithë se do bëj dhe balokumet e shpistime. Po. Pa tjetër, do me thënë bazdite, do jem duke gatuar. Duke gatuar. Po, dilë në një video live, Florenca, të të shojmë se si gatuan. Ashtu? Se kemë nduar? Jo, se kam nduar. Sepse kam ca pretendime unë, edhe kështu që kur t'jem gati, do hedhë, mos u bë me rahat. Një shumë e kërkuar. Unë vezët i rahat. Jam munduar të nxjerë receta dhe me përbërësit, sepse shumë njerëz më thonë që po mirë për aty të shohim, po na nxjerë përbërësit e recetës. E kam parë, e kam parë dhe... Kështu që unë për ju e kam bërë atë gjë. Patjetër. Tani. Ja. Këtu kam vendosur ujin e ngrot, në vënd të ujit e ngrot, po të doni, mund të bëni, si që ishte receta originale që unë e ndryshoj, mund të shtrydhni portokale, dy gota të mira me lëngë portokali, në vënd të vezës, hidhja një sipër. Po pëse nuk zjodhin portokalin sot me? Si? Pëse nuk zjodhin? Jo, nuk e zjodhe se shtova një dy përbërës nga jo që dëgjova. Si shia del akoma dhe më e mirë nga sa... Po. Mund tjetë me portokal. Kështu që unë vendosa ti e dhuj, juve po doni shtojni lëngë portokali. Kjo recet, nuk do shumë kopë të bëhet. Po. Do... Ja, unë sa të ka urdisen preshtë Fabi, do hedhe dhe salqicet aty brënda. Më do t'i të tojmë? Jo, do t'i të plota, si që janë. Po. Pra një gabim tjetë që unë i kisha ndarë salqicet. Më falë. Je pak, je pak, mund të pim qaj. Jam. Ngella duke pirë qaj, Fabi, pëdi që qaj edhe nga ato për griprat se nuk ja them emrat. Ato. Po, pra, po, e di. E pra. Atëherë, Florenca. Po, ja, ja. Ka rrisë dhe temperaturën edhe pak. Ne jemi si qeni. Do t'i hedhë salqicet. Të shpirëm dhe një e përbërësit. Po, do t'i hedhë salqicet. Këshu, gjithmonë, kjo loj gatimi do të bëhet duke i lënë gjithmonë të mbuluarë, pavarësi se unë s'po i mbuloj tani, përzjeni mbulojni, që ato të bëhen sa më shpejt. Por ne mund të kishim zjedhur, edhe ti vendosme në një tavë baltë, për shëmbull edhe të se jo, ti fusim në furë. Po, bëhet edhe jo, bëhet. Të gjitha gatimet, po të them po pse kur ke të drejt, Fabi, kur ke të drejt e ke pon me kile, nuk ta më hoj. Ne do listojmë përbërësit për recetën e sotme, presh me salqiqe artizanale. Na nevojiten 3 presh, 3 salqiqe, 2 vez, 1 lugë gjelle salcë domate, 50 gram djath parmegjano, 300 ml uj i ngrohtë, krip dhe piper i zi. Ndërko, duhet të konsumojmë pa tjetër presh, sepse ka veti shumë të mira për shëndetin tonë, Florenca. Po. Bënë shumë mirë për kockat, edhe ju shqenë ato, sigurisht po të shikoni të gjithë llojet e formave të frutave që Perëndia na ka sjellë në jetën tonë, kanë lidhje me pjesën e brendshme të trupit tonë ose të jashme. Është përdorur që në lashtësi dhe perandorët romak e përdonin lëngun e preshit për të përfruktuar zërin. Po. Interesante shumë. Mund të pish pak lëngë preshit, në base mund të bëjmë mirë për kolën. Po, jo, unë kam përdorur gjatë kohës kësajt viroze, kam përdorur mjalt me qep, që lëngëzohet edhe kam përdorur qaj kamomil me qaj mali, me mjalt edhe me limon, se kamomili me qaj në malit kur bashkohen, i bëjmë shumë të mirë për të luftuar këto virozat. Kam përdorur qaj me kanel, kam përdorur qaj me karafil, të gjithat, s'kam lënë gjë pa përdojë. Po, dhe është shumë i mirë për të lecuar dhimbjet e fytit, po, për të mbajtur larë gurët në veshka,
dhe deri tek luftimi i qelizave të dëmshme. Po, dhe bëm dhe shumë mirë pak lëng preshi i shtrydhur kur keni problem me veshin. Po, me veshin? Me veshin, po. Oh, se kisha dëgjuar. Po. Dhe e mira e preshit ërse është rezistent shumë ndaj ngricave dhe të ftohtit. Kështu që mund ta mbani në frigorifer për shumë kohë dhe që mund ta përdorni pastaj në këto rrethana. Më parë presht i ruanin që nuk ishin në frigorifer, i ruanin në tokë të mbuluar, po. Po. Edhe rezistonin, rezistonin. E di që tek ne në vendin ton, prodhimin më të madh të preshëve ka lezha. Po. Lezha. Po pra, si ti lezhe. Po. Dhe janë por shumë të mira, ata presh janë të shëndetshëm dhe që kanë pak një ëmbëlsi. Ato i japin gatimit një shije fantastike, jo këta që janë pak si djeks. Janë më të mirë ata. Të ëmblit. Dhe mund të përdoret shumë mirë dhe në për gjella të ndryshme, mund ta zëvendësojmë me qepën, sepse thetet edhe më lehtë. Jo, edhe kur të dyja bashkë preshin me qepën bashkohen, ka shije fantastike. Okej, dhe përdorni shumë sepse ndihmon dhe kundër artritit. Po, po, patjetër. Patjetër. Gjithë të mira. Janë të dy produktet, preshi dhe lakra të stinës që kaluam dhe që lam pas sepse nesër na hyn pranvera. Nesër hyn. Po, kemi ditën e verës. Do të thënë gjatë gjithë dimrit preshi kur gatuhet na bën shumë mirë. Po, po. Edhe lakra. Janë të dy produkte që nuk i do rini asotshme dhe fëmijët. Jo, janë të shishme shumë, okej, kanë pak aromë të rëndë, por që kalon tani... shpejt. Ja, unë shikoj këtu që dhe salciqet po marin atë ngjyrën e bukur, që na duhet në një gatim, edhe preshi gjithashtu, po mundojmë të mos i prish forma, por... Ja, edhe preshi, kësa mirë që u bë? Ja dole që mos ja prish është formën. Po, mundohem, të mos ja prish... Po, që të bëjmë një pjatë bukur. Tani do t'i hedhë salsën. Dhe në fund fare pasaj, kemi dhe vezën me gjatin parmezano që ne... Do t'i hedhë salsën, që të mos na prishe, do t'i hedhë pak ujë. Ujë është i nxehtë. Duhet pa tjetër t'i hedhë një ujë të nxehtë. Përse? Që të marri valë për njerësh. Okej, nuk është të përbënë një që... Jo, jo. Kripi kemi hedhur, do t'i hedhë pak piper tani. Është një gatim shumë i mirë. Unë, kur ma tha jo zonja, më pëlqeu shumë dhe për njerësh thash unë do t'a bëj në studio. Tani po i hedhë piper? Piper. Piper të zi? Po, piper të zi. Dhe për herë të parë nuk kemi një mix piper ashtë pështes? Si, jo, nuk kam. Nuk kam, sepse nuk duat i shtoj gjithë tjetër, duat të qëndroj në shien e kësaj arome, sepse e di shumë mirë që preshi me piperin shkoj një shmase. Arzakoni shumë dhe me salcën. Ndërko, Florenca, të lë hapsirën tënde për të shpjeguar nga fillimi se si e realizove recetën e ditës së sotme. Atëherë, për të bërë këtë recetë kaq të thjeshtë, kaq të mirë që i përkiste stinës që po na largohet, unë kam vendosur të marr 3 presh, edhe në recetë kisha 3 salciqe, por unë e kam shtuar, kam marr 5 dhe Fabi qesh. Ka urdisa në fillim preshin, ju mund të merrni pak gjalpë, mund të merrni pak vaj, çfarë dëshironi, unë mora gjalpë. E hodha në tigan dhe preshët i preva në një form as të mdhaja shumë dhe as të vogla, i vendosa për tuk ka urdisur dhe në momentin që ato marim pak në gjyrë, vendosa aty salqicet dhe ato pak morën në gjyrë dhe pastaj i hodha pak uj, salcën dhe janë në momentin kur ato po zjenë deri sa lëngu të na kryohet në formën e një lëngu të kremoz. Dhe në momentin që do të shikojmë atë gjëndje, do të hedhim djathin parmezano dhe vezët të cilat Fabi i përziu të dyja bashk dhe ja kemi këtë masën që do t'ja hedhim në fund fare këti gatimi që është kaq i thjesht dhe kaq i mirë sigurisht dhe që nuk ka një kosto shumë të shtrenjë. Do me thënë, ne thamë 8.000-8.500 lek të vjetra, një gatimi tilë që mund të konsumojnë 3 veta pa frikë. Shumë mirë. Po. Është ekonomike mjaftë. Po. Nërkohë si çdo ditë që mund të ndiqni një recetën tonë në faqin zyrtare të abcnews.al, por dhe në kanalin tonë në YouTube, në abcnews, ku do shoqërohet me foton përkatëse pas përfundimit të recetës tonë. Por jo vetëm, në faqin zyrtare të Florencës, nuk përson që të shpjegoj të gjitha nga fillimi deri në fund se si e ka realizuar.
Lorenca, ne do presim të gatuhet. Pa tjetër, edhe pak, do të ashojmë që të na iki pak lëngu, të trashet lëngu, dhe do t'i hedh vezën me djathin parmegjano dhe përsëri pak fare piper. Të lupshin duar. Faleminderit, Fabi. Ne bashkë do shihemi nesër, do gatuajmë ballokume. Ballokume. Mirupafshim.